Duke nisur nga kjo e shtun, Franca rivendos shtetërrethimin në 15 rajone verilindore dhe juglindore për të parandaluar përhapjen e koronavirus. Bllokimi nisur në orën 18 pasdite. Ndërkohë në Francën veri perëndimore, rreth 2500 persona u bën pjesë e festimeve të vitit të ri, duke shkelur rregullat aktuale të shtetërrethimit dhe u përleshën në policinë që nuk arriti ta ndalonte. Franca ka numrin më të lartë të rasteve me Covid-19 në Evropën perëndimore deri në ditët e pesta në botë. Ndërsa numri të infektuarve rritet, Britania riaktivizon spitalet e emergjencës. Shpresat e qeverisë për një lehtësim të mundshëm pas vitit të ri po venditen. Kthesa nis me shtyrjen e rihapjes së shkollave në disa rajone, të cilat ishin parashikuar të rinisin në 4 janar. Sipas Universitetit John Hopkins, edhe SBA regjistron në total një rekord me më shumë se 20 milion të infektuar. Ende ditët e para të vitit 2021 janë disi të zymta, pasi lufta për të dhënë fund pandemisë vijon. Ditën e parë të vitit të ri, 10 njerëz qëndruan në rradh në bashkinë e qytetit të Meksikos për të furnizuar falas me oksigjen. Në vendet e autorizuara ju merrni një çmim të caktuar, por rradha është aq e gjatë sa ndonjëherë ju duhet të prisni me orë të tëra, madje edhe duke paguar. Kështu që urgjenca ju bën të merrni vendimin për të shkuar në vende private ku çmimet dyfishohen ose trefishohen. E ndërse pothuajse kudo ka nisur vaksinimi, themeluesit e kompanisë gjermane BioNTech paralajmërojnë për mungesë të vaksinave. Kompania ka kritikuar Bashkimin Evropian se ka porositur më shumë doza të vaksinës kundër koronavirus, duke shtuar se tani po garon edhe me partnerin e saj American Pfizer për të rritur prodhimin, mes frikës se do të krijohet një endek evropian, të lënë edhe nga mungesa e vaksinave të tjera të miratuara. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka aprovuar vaksinën Pfizer-BioNTech për përdorim emergjent, duke hapur rrugën që edhe vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme të fillojnë të imunizojnë popullatat e tyre kundër Covid-19.